Problematika e krijuar nga tërmeti i fund nëntorit në Durrës vazhdon, megjithëse kanë kaluar më shumë se 8 muaj. Banorët e pallatit 1035 në lagjër numër 9 kanë zhvilluar një protest pas njoftimit të papritur që duhet të lirojnë banesat pasi ndërtesa do të shëmbet si pasojë dëmave të shkaktuara nga goditja sismike. Të revoltuar, ata shprehen se ndërtesa nuk është dëmtuar nga tërmeti dhe ata banojnë normalisht aty. Jemi banorë të lagjës numër 9. Lagja 9. Pallati 1035. Tu në vendim e kemi pa numër, pa gjo pallatin. Se kush ka arë edhe ka fotografu pallatin tonë, ne e këta nuk e dim. Jemi të shqetsu 18 familjet. Edhe nuk në ka arë kush ke këtu dve një shërit që ju zdo të hynin pallat ose zdo boni këta, se ka në tërmeti o rrezikshemje. Ne shkojmë, vim nga Italia, vim për qemë, gjemë pallatin në regull. Unë e kam rëgullu për vete, të zërë të rëhet miliona, miliona leket dhvi shti. Na qëtë që është ne, se e do një ju. Kam që për datë 26 nëntorë që jam banore që palatë, dhe në asë të moment në kemi vënë të njëmi për rëzikshmërin e këti palatë. Në muajnë kodik morën vesh, lindi si sa shëtëm dhe përfundoj e vërtet që palatë i ndërshemë. Për 8 muaj nuk është bërë asë një vlerësim, as për ndërtesën dhe as për banesat e 18 familjeve, ndërsa ditët e fundit ka shkuar një grup që e ka fotografuar pallatin nga larg dhe më pas ju ka ardhur njoftimi. Sipas banorëve, ka grupe interesi që lakmojnë pozicionin e pallatit. Asnjë familje nuk është trajtuar me bonus qiraje dhe as nuk kanë aplikuar për grante të rikonstruksionit apo riparimit. Ata akuzojnë strukturat shtetërore për korrupsion dhe kërkojnë që të rivlerësohet pallati nga specialistët. Në dijenin tonë, nga një banore pallatit, përpara një jave, janë parë persona duke fotografuar pallatin. Dhe zhbërë pyetja pse e fotografoni, do shëmbet. Po si do shëmbet? Dhe e morëm si keq kuptim, nga që pak më poshtë është një pallat shumë i dëmtuar i kantierit tonë ata dhe do shëmbet. Atëherë, për momentin, për disa ditë e lamë në heshtje këtu se kishim diçka zyrtare. Para disa ditësh, zonja këtu shkon dhe interesohet në komunë. Dhe kryetari atje i thot që po, është e vërtet pallati do shëmbet. Atëherë shkon reagimi, pse jemi njoftuar? Në qoftë se ky pallat ka rrezikshmëri aq sa duhet të shëmbet, ne që nga 26 nëntori nuk kemi dalë asnjë ditë nga ky pallat. Si do fusim ne familjet, un jam me fëmia me fleqëri. Si do jetonim neve këtu në qoftë se gjendja e pallatit ishte e tillë? Kemi firmosur një peticion, kemi takuar kryetaren e bashkisë dhe ajo na njohu me vendimin numër 68 që ishte marrë me datë 15/7/2020 dhe kërkuam llogari pse nuk jemi informuar ne. Dhe ata e pasuan fajin të njëri tjetri, i kemi thënë këti, i kemi thënë ati, i kemi thënë ati. Ne si banor, kërkuam që ky peticion të shkoj të ky institucion, institutin ndërtimor, dhe të vinë të verifikojnë jo fantazma, jo Spider-Man që ngjite në pallat pa i par njëri. Nuk ka ardhur as njëri fizikisht që ta shohim. Më fal, po që të bëhet një ekspertizë e tillë. 18 faqe, i duhet të pasë një orë të birotu pallatit, të merë mostra, të bëj fotografit, të trokas në përdyet e familjarve, të thotë qatë do me shkeni. Si ka mundësi që në një orë, në gjdo katë ka njërës, në gjdo katë ka njërës, si ka mundësi? Doli kjo akt ekspertize, këta banorë rezikohan ka që shumë, si nuk u vujë një shenjë, një vullë, një shërit, ore njërës rezikoni, duhet të ikni. Si ka mundësi? Dhe për më tepër na thanë që ju do njoftoheni 10 ditë para. Kemi kontaktuar në rrjetet sociale, në platformat që ka shpallur kryeministri. Kam shkruar dje vetë personalisht dhe i kam thënë, unë vetëm një gjë që kërkoj është të bëhet një ekspertizë me njerëz që ne ti shohim, që po vinë dhe po verifikojnë. Dhe përgjigja është, nuk është punë as e imja, as e juaja, është ekspertëve. Në dijenin që kemi, ky pallat është në një pozicion shumë të favorshëm për përfitime personale të personave që kanë lekun dhe pushtetin dhe si në gjithë Shqipërinë duan të përfitojnë dhe nga këra. Por janë njerëz të korruptuar që kanë hedhë lekun deri në institutin ndërtimor. Dhe jam e bindur për këtë. Jam invalide, kam 30 vjet që jetoj. Po le të jetë kushtet të tjera që për qepet të tyve këtu, se zume për ma gjatësën ka arë fidin ma e punit, që hiki unë të marë dhe nuk veni dorë, se jena njërët, njërët më shumë, nuk e nga ku shkojmë, se jena të marë të vjetër. Oshtë e verëbër, oshtë e operacionë. Jam invalide me operime me gjithë, që bëhët kjo këshu? Ne jemi dakord të shikë, ta mori vesh qeveria, ose si zhvitja Tiranës, edhe arkeologiku që ka dhonë këtë vendim, se ata kanë dhonë, se bashkia thotë zdi gjo, edhe komuna thotë zdi gjo, ku që di këtë punë, edhe ju lutëm shumë.
Banorët e pallatit numër 1035 në lagjer numër 9 të Durrësit kanë artuar edhe një peticion, sepse për pallatit është vendosur që të shëmbet, pa u thonë atyre dhe pa një ekspertizë nga institucionet përgjegjëse.